Një histori suksesi për sportin Lezhian. Pas 30 vitesh, basketbolli do të jetë ndër më të mirët. Lezhianet kanë arritur të fitojnë edhe ndeshjen e dytë me kryeqytetasit, duke mos i dhënë mundësi atyre që të kenë një ndeshje shtesë. Ndeshja luajtur me Partizanin të Shtunën ka përfunduar me rezultatin 71-65 në favor të Beslidhjes, por ka mjaftuar për të bërë kalimin e madh në ligën superiore. Për të nderuar ekipin për titullin që sollën në shtëpi, Bashkia Lezhës ka organizuar një festë nderje mikpritje. Realisht ne do të dizenjojmë një projekt akoma më ambicios për të ndërtuar një ekip konkurues në Super League, dinitos, dhe që të përdoj rezultate shumë të mira. Kam pa më shumë kënaqësi që ju keni arrit me lojën tuaj me ngjallë dhe edhe atë ndjenjen e fjetur të tifozërisë lezhiane për basketbollin, por që në fakt në ndeshjet e fundit e kam pa shumë të ndezur dhe nëse ne do vazhdojmë këtë projekt me kujdes dhe me vendosmëri, unë besoj se ne do jemi një ekip që do kemi rezultatet pa diskutueshme në Super League. Mes lotësh, trajneri Gjelal Kalaja shprehet se kjo është sfida më e veçantë që ka kaluar. Kam kaluar shumë sfida në jetën time si sportist, si trajner, si arbitër, po kjo e sotme është e veçantë. Ja mirënjohës të gjithë atyne që besun të kun, që ditën e parë që më thirrën. Të gjithë atyne të stafit me president, me kryetar bashkijet, me Berdin, me gjithë, ja mirënjohës. Por këto djemë nuk ishë njën, jo unë, këto djemë. Edhe për sportistët ishte një emocion i veçantë që pas kaq vitesh, jo vetëm që rikthyen basketbolin në Lezhë, por e rikthyen fuqishëm si skuadër duke kaluar atë në Super League. Fillim thamë që do bëndë pa mundurën ne bashkë me Cuna që të kalëm Super League. Me sa duket ne bëndë pa mundurën falë mbështetjes kryetarit, bashkë me stafin e vetë, me presidentet dhe me gjithë tjetë, bëndë pa mundurën dhe arritëm këti qëllimin. Dhe nuk e arritëm pak, për e arritëm duke mundur në play-out Partizanit. Duke pak të atmosferë, është duket lodhe gjithë vitit. Dhe na bëndë më shumë optimist për vitin tjetër, dhe shpresojmë dhe urojmë që vijnë tjetër të shpallim kampion të Shqipërisë. Kjo fitore rikthen sportin lezhian në elitë, duke rikthyer kështu atë që mbeti në mes para 17 vitesh, kur ekzistonte ekipi Beslidhjes në basketball.